Ndërkohë do të kalem në zhvillimet të tjera, qindra persona janë mbledhur të dielën para ministrisë ndërtimtarisë, transportit dhe infrastrukturës në Beograd për të protestuar pas incidentit në Novi Sad ku kanë lënë 14 persona të vdekur dhe 3 duke që janë në fakt duke luftuar me jetën, si pasojë shembjes së një strehe prej betonit në stacion Hekurudhor. Protestuesit po kërkojnë dorëheqjen e udhëheqësit të ministrisë së linjës dhe kërkojnë llogaridhënie nga qeveria për këtë incident. Në fjalë, në zonën e protestës janë parë forcat e shumta policie të cilat ua kanë pamundësuar pjesëmarrësve afrimin tek ndërtesat e institucioneve shtetërore. Protestuesit janë parë duke bajtur mbishkrim krim jo tragjedi dhe korrupsioni vret. Disa janë dëgjuar edhe duke përtitur tradhti dhe dorëheqje. Protesta ka nisur në sheshin Sava para stacionit të vjetër Hekurudhor në Beograd, ndërkohë që fillimisht me një minutë heshtje për të nderuar viktimat në Novi Sad dhe më pas ka vazhduar me leximin e emrave të tyre. Protestuesit ndërkohë kanë ecur më vonë drejt ministrisë dhe më vonë deri tek ndërtesa e qeverisë së Serbisë në qendër të Beogradit, prej ku kanë vazhduar më vonë edhe protestën.